Ja, te kemi rikthyer vion në diskutimi, madje edhe gjatë hapësirës publicitare, diskutimi për Shën Valentinin, nëse është fest, nëse duhet apo jo një ditë e veçantë, dhe kjo ishte në fakt pyetja që i bëra pak më përpara dhe Eglës edhe Albanit. Duhet se s'bën një ditë speciale, një ditë e veçantë për të testuar dashurinë, për të kremtuar dashurinë? Është çështje preteksti. Preteksti? Po, çuptim. Një ditë pretekst për të kujtuar dashurinë. Unë nuk e them, nuk jam fort me këtë shprehen e famshme që një ditë e shënuar që të festohet nga mëngjesi deri në darkë me dashurisë edhe velësh, helbete. Përveç kësaj, më mirë ta shpërndash në ditë ndryshme se sa ti je gjithmonë një se është puna një anjit. Po, Eriona. Jo, më kujtoha ajo që tha Flori pak më përpara, po çfarë mendon ti për ata që duan se s'bën patjetër një dhuratë për Shën Valentin? Është materializëm puro. Është materializëm? Absolutisht po. Pse materializëm? Po pse duhet? Pse më fal, të kërkoj shumë djersë. Pse duhet të kërkosh patjetër, duhet të marrësh patjetër një dhuratë? Kur do të ftosh te emisioni, do ta them pse. Tani. Okej. Tani më thoni ju pse quhet materializëm. Absolutisht, nëse ti, nëse partneri ty të kërkon që me domosdoshmëri, se kanë filluar edhe nga ato pretendime të mëdha, jo celulari i fundit, jo të çajan këto unazat e fundit e ku diun. Jo, janë pretendime materialiste. Dashuria, shikoj, dashuria i nderuar koleg. Dashuria shprehet edhe me një pusull, siç e thash. Edhe me një gjë të bukur të shkruajtur, edhe me një darkë romantike të cilën ti mund ta kesh gatuar vet. Për shembull, morë dy vezë të skuqura, por i ke bërë vet, ke futur një qirinë mes, edhe jeni në rregull. Ose edhe ti mendon edhe unë jam me një çështje që është një Antoni. Po, do të flasësh Antoni do se ne jemi gatuar për ta. Je gjithmonë perspektiv, kështu që sepse shpesh herë kam parë edhe këtë që mërziten, madje që personin krah mund edhe ta harroj fare që është Shën Valentin. Po. Dhe fakti që gjithë simbolika e dashurisë në një çifti reduktohet vetëm në një ditë speciale dhe atë ditë duhet patjetër që ti të mbësh dhuratë dhe për mua nuk bën sens. Sepse s'ka lidhje fare me dashurinë pastaj. Kjo është tërësisht jam dakord me faktin që është materiale. Është puna vetëm këtë do them. Jo, doja të ndonjë me qendrën e patjetër. Është vetëm është puna e vitit 3. Është komercializëm. Është krijuar nga kompanitë për të shitur sa më shumë. Pik, pik. Okay. Shoh që ka një tendencë për të marrë anën ekstreme të festimit edhe të Shën Valentinit. Ju domosdoshmërisht të gjithë shohin tek dhurata. Un kam përshtypjen që vajzat se kanë përshtypjen Albani për atë e kishte për vajzat që kërkojnë dhuratë patjetër. Po, patjetër. Vajzat që e bëjnë këtë gjë në Shën Valentin, ndoshta u ka qelluar që kanë në krah meshkuj ndoshta pak kurnac, që gjatë vitit nuk është se kujtohen shumë për të bërë dhurata. Edhe thon shqyqy që kemi këtë ditë për t'ia kërkuar, ndoshta edhe jemi të justifikuar për të pasur një dhuratë. Antonela, a bën dhurata shpesh ti Alban? Po absolutisht, sa herë më jepet mundësia. Po, ka gjelur puna, që s'ka gjelur puna për të kërkuar. Kartolina kërkuar gjithkohë për një ditë, atë po jo, unë blej, jo, funksionon mirë. Apo quan dhurat blerjen e sobës, lavatriçës tuaj. Jo, ajo është për mua. Në fakt kishte për shërbimet e mia. Jo, po, edhe të blesh të ti thua të dashurit burrit e ku diun dua un celularin më të fundit tani për Shën Valentin sepse e dua. Se ti më provosh. Se ti do ti më do shumë me që më do shumë. Është marrëdhënia që ka krijuar. Unë mendoj është marrëdhënie problematike, nuk e ka fajin Shën Valentinit. Më fal, Antonita, unë mendoj që dashuria nuk matet me para. E para njerë, dhe sa më, dhe ata njerëz të cilët mendojnë që sa më e shtrenjt të jetë dhurata që ti më bën aq më shumë do mua. Tani Alban, këtu nuk të kundërshtoj as pak, këtu nuk të kundërshtoj as pak, por kjo Antonina po bën avokatin e djallit, ëh, në këtë moment. Jo, por kjo që po thot Albani nuk ka të bëjë me Shën Valentinin. Një person i tillë i kërkon dhuratë edhe për vitri, edhe për ditëlindje, edhe sepse ku dëgjon ka marr diplomën, edhe sepse ka bërë diçka të veçantë, do patjetër një dhuratë. Persona të tillë nuk është se kanë problemin te Shën Valentini. Megjithëse mua duket absurde të kërkosh një dhuratë. Pse ti ta kërkosh tu një gjë që para? Ajo nuk është më në sensin e Shën Valentinit. Jo, ti mund ta kërkosh, po datën se kur të vjen se di, kështu që quhet dhuratë përsëri. Gjithsesi. Tani Antonet, në një far forme edhe për se nuk duam të gjykojmë dhe të gjitha ato vajza të cilat zgjedhin të kërkojnë një smartphone. Po jo, unë kam drejtën ta them pastaj është paraqitur fare. Shkojmë tek Elhajdi që po na pret në këtë moment. Sepse ju premtuam poezi dashurie, kështu që Elhajdi është Elhajdi Sufi me neve në Shqipëria Live në lidhje drejt për drejtë. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit për festën. Ti e feston Shën Valentinin me qira fjale, dukesh në makinë, mos më thuaj që e nisur për të ngrënë një drekë për Shën Valentin për shembull. Po, edhe ajo më kënë udhinë edhe nuk jam e s'pak kunër një ditë të shënume për dashnin, pa vërshësit se ditët e dashnin të në tana.
Ajo në ditë e internetet, dhe më thonë, është frima të të identifikojmë dashnisë. Por, të ekziston edhe një ditë të dashnisë, nuk është një të ekziste që mund të bëjmë kundërshtime, apo mos ta kalojmë në gjeru e zemrën. Tani për shkakun çfarë do bëje ti ndryshe në ditën e Shën Valentinit? Meqë po thoje që të gjitha ditët e vitit janë po një lloj. Ndryshe çfarë do bëje? Një poezi për shembull, dedikuar asaj, meqë njihesh për poezinë. Po varet, mund poezi, mund të shkosh edhe diku tjetër që ta kalosh ndryshe nga ditët e tjera. Nuk ka të thonën që duhet bëj mrekullina, por ne duam poezi sot gjithsesi. Ne duam që të na mësosh madje një poezi. Që nuk e di, djemë që janë duke ndjekur Antonetën, t'ja recitojnë. Pse jo? Pse jo? Që t'ja recitojnë një poezi? Po. Po. Poezi, po jo recitojnë një poezi t'jeshtë, mund po. Dhe mund të të dedikim. Qeshu zamraja me qeshu për të të nje, se këshu jetojmë të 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 ti për arsynën të qeshtë, e unë për arsynën të qeshtë ti. Ta prishi mendjen Antoneta? Unë në fakt nuk e dëgjova të plot. Dhe një herë, mirë, dhe një herë. Ja, vetëm mos lëviz shumë Elhajt që do ta dëgjojmë me vëmendje. Qeshu zamra jame, qeshu për të dy ne, se kshu jetojmë plumbën të ti. Ti për arsyen pse qesh, e unë për arsyen pse qesh ti. Ah, okay. Ti për arsyen pse qesh, edhe unë për arsyen pse qesh ti. Pra, ai lumturohet me lumturia e saj. Jepi një buzëqeshje Antoneta të gjithëve. Që po ja buzëqeshje. Po mua do më pëlqente për shkakun nëse do të ishte një poezi e menduar për Shën Valentin, të ishte personalizuar. Do të thonë jo poezi që mund të gjesh. Elhajti nëse ka dëshirë të do të dedikoj një poezi të posaçme. Po, dy rreshta me emrin Antoneta në mes i vendos dot. Doni me si na punë. Poezit nuk janë si puna betave që mund ta bash ti për orë minutë apo nuk të frymzoj unë more. Elaj, nuk të frymzoj unë. Doj. Shumë e bukur poezia, edhe pse shumë e shkurtër, po shumë e bukur edhe kuptim plot, do të thotë. Absolutisht. Elhajt, ne të falenderojm që na përcolle këtë lloj emocioni edhe do doja të mbetesh në fakt poezia përball, le të themi, e përmendit edhe pak më përpara Albani, ato dhuratat e bukura shpirtërore, siç është poezia, siç mund të jetë një pusull, siç mund të jetë një puthje, por kemi edhe dhuratat materiale ne. Njerëzit ti e përmendet, disa duan celular, disa duan, po përgjithsisht gratë, vajzat kanë dëshirë edhe kanë një lloj dashurie pas bijuterive apo jo. Po. Shiko, kemi një lidhje tjetër të drejtë për drejtë, edhe do kemi mundësi të komunikojmë. Jemi në këtë moment regjia, sepse ne duam që t'i pyesim pak konkretisht, okay, altë mbash shamplat, përshëndetje vajza. Përshëndetje, përshëndetje nga altë mbashi. Shiko, ju keni shumë gjëra të bukura. Po. Po kurioz jemi. Kurioz jemi. Vinë më shumë djem në ditë të sotme, për shumë, si për kjo e sotme, për bler dhurata? Atë heren, duke u nisur nga Shën Valentini, dita e dashurëve, normalisht vinë edhe femrat, po vinë edhe meshkujt njëkosisht. Janë meshkujt atyre që bëjnë femrave absolutisht, edhe femrat njëkosisht duke u bërë meshkujt dhe dhurata. Dhe qëfar kërkujnë më shumë, jam kurioze? Qëfar kërkujnë më shumë? Qëfar preferojnë më shumë? Atë heren, duke u nisur p edhe promocionet që ne bëjmë të shpeshta, atë mbashi për femrat, momentalisht, po të tregoj setin më të fundit, dhe përkushtuar normalisht për pjesën e Shën Valentinit. Kjo është unaza, e kuptoj. Ke varsen, vathët, normalisht të janë edhe miqëmim shumë të mirë, të gjitha janë me gur diamant. Po, okej. Që ka të ekspecial. Unazën në rast... Po, të dëgjojmë. Po, të dëgjojmë, besoj. Po, të dëgjojmë shumë mirë. Atere, ky set është shumë i bukur dhe shumë i preferuar. Sa shkon vlera? Dhe jo vetëm, pjesa... Atere, të them edhe pjesën e vlerës. Po, për të kuptuar se... Unaza fillon nga 329 euro. Duke qënë se është në promocion, është mishë të përmëndim edhe pjesën e vlerës. 329 euro, varsja 329 euro, 429 euro janë vathët. Okej. Ja, diamant, të kuptohem, se nuk është bijuteri e thjeshtë. Okej, gjithsesi është me diamant, çmimet janë shumë të mira, duke u nisur nga këto vlera.
Tani, shumë shumë i mirë. Çfar mund të marrin tjetër, por shumë kur vinë meshkujt aty? Dhe mund t'ju takojnë ju apo këdo tjetër që ndodhet në ambient. Si momentin që meshkujt vijnë, dua të gjejnë diçka për femrat. Normalisht jemi ne në pozicion këtu që duhet i tregojmë, duhet i shërbejmë. Ideja është në momentin që meshkujt vijnë, vijnë me ide të qarta. Për shembull, domethënë sepse ne shpesh mom, thuaj. Për shembull, me çfarë ide të qarta? Çfarë thon ata aty? Ajo. Atëre, vini ide të qarta sepse ne nxjerrim of. Atëherë meshkujt vinë me një foto. Ne shpesh reklamojmë gjithë modelet e Altonbashit. I reklamojmë, i hedhim në Instagram. Pra kanë përzgjedhur ato që duan. Modele pa fond. Janë të përzgjedhur. Momenti që meshkujt vinë, normalisht janë me një foto, me diçka që ata e dinë se çfarë duan për dashurën e tyre. E kuptoj, e kuptoj. Po letë nëse do doje të bashkoheshe te kjo thirrja ime të përdorim burrat ose djemt, mos përdorim meshkuj femra, se nuk është, le të themi burrat ose djemt kur vinë edhe të kërkojmë dhurata. Po çfarë preferojnë më shumë për të blerë? Byzylyk, unaza apo duan sete? Në këtë ditë flas gjithmonë. Normalisht shihet edhe preferencat, shihet edhe preferencat janë të ndryshme. Janë tek unazat, tek varset, vathët, po shpesh qëndrojnë tek unazat. Më shumë tek unazat. Më shumë tek unazat. Normalisht në dyqan ka shumë llojshmëri produktesh. Ja për shembull egla. Por përqendrimi më tepër është tek unazat. Meqë kemi eglën këtu. Egla. Çfarë do preferoje sot? Ti çfarë do kishe? Sot. Wow. Çfarë do kemi? Çfarë do? Një unaz, një set apo një byzylyk? Se varet nga gusti. Unë fare e bijuve në fakt. Tani unaza në dorë ke. Tepër, po kam, po nuk do doja të ishte diçka e blerë, do doja të ishte diçka e bërë dhe e bërë speciale, që të jetë vetëm për. Jam e sigurt që edhe aty kanë gjëra të unike dhe speciale, po. Ta gjeja diku tjetër te një vajzë tjetër sepse është një prodhim seri. Ah, okay. Antoneta, ti çfarë do dëshiroje sot për shumë Valentin? Tani varet, nëse do flisnim për shumë për atë setin, nuk do ishte nevojshme të ishte set, se e pam që vlera nuk është se ishte aq e ulët, edhe po, për shumë. Po ti çkemoj se mund të jetë dikush trëmbën. Ti po çkemoj se është diamant moj Antoneta. Mund të ndaj dikush pastaj. Varet gjithmonë nga partneri sa e përballon. Edhe Antoneta do ta dëshiroje ti një diamant? Në qoftë se personi që kam në krah e shoh që nuk e ka problem, disa diamante si në këtë rast nuk do ishin problem, po nëse do këto një, do po, disa. Kur është një set janë disa diamante. Po që në qoftë se e shoh që ndoshta do të ishte shpenzimi i tepruar për të, jo, absolutisht. Qoftë edhe diçka që nuk ka diamant, do më pëlqente, mjafton që ai të merrte diçka që ta dinte që mua do më pëlqente. Si është ajo shpreha? Do të kishte studiuar pak. Diamantet janë ti, shokut më të mirë, miqt më të mirë pra, të një vajze. Ti thua që me stil do t'ia thoja atij djalit se çfarë të pëlqen. Që do të sajit. Do të vet, jo, s'do thoja në asnjë moment, e bukur aty është. Po, që ta ketë që na vëmendshëm. Po, ti ti vëmendshëm, aty është e gjitha. E gjithë barra bjetin e meshkujt. Ne do të jemi të vëmendshëm, ne do të gjejmë të gjitha. Valentini nuk është vetëm për të marrë dhurata nga ne vajzat. Shikon, shkojmë pak tek vajza e Altonbashit. Për çfarë kanë ardhur sot për shkakun për të bërë surprizë? Më së shumti. Më falë edhe një herë. Për çfarë kanë kërkuar për surprizë? Për shkakun sot, ditën e sotme, deri më tani. Çfarë kanë kërkuar më së shumti për surprizë? Pjesa më e madhe dhuratave ka qenë surprizë realisht. Domethënë meshkujt përgjithsisht që vinë e zgjidhin një dhuratë për femër, për dashurën e tyre, e duan surprizë. Domethënë, momenti që ata e marrin, në fund vendosin në kuti, e bën një paketim shumë të mirë, po, edhe e duan surprizë ato dhuratë. E zëmë se është duke na ndjekur dikush tani. Na tregon se diçka më ekonomike. Po. Pak më ndryshe se sa seti më parë. Ekonomike. Atëherë. Okej, okay, gjithsesi, çmime domethënë duke u nisur tek pjesa e diamantit, ka modele akoma dhe më ekonomike. Okej, okay, shumë mirë. Se normalisht diamanti është ai që ka vlerë. Unë do të rregoja këtë versionin këtu. Për shkak të sa kushton ajo unaza? Është 240 euro. Okej. Okay. Ky është 240 euro. Është një model shumë fin, shumë i bukur. Domethënë një model që mund të përshtatet për shumë femra, kam përshtypjen. Tani, se këto vajzat që ne kemi në studio, nëse mund të të pyes këto vajzat që kemi në studio, na thonë që nuk ka problem për diamantin, se ndoshta nga që janë dhe në media. Unë do ndërhyrja pak, unë do ndërhyrja pak të kjo pjesa,
Pse? Sepse, okej, okay, në base nuk është nevoja për diamant, por do kishim qef të kishim një dhurat. Edhe pse jo diamant, më kupton? Patjetër, patjetër. Na propozon diçka tjetër, ne bëjmë shpenzime, ne bëjmë shpenzime të ne bëjmë shpenzime dhe normalisht pse mos marrësh diamant me këtë vlerë. Këtë do thoja unë. Patjetër, patjetër. Pastaj, në rast se do kalojmë tek diçka tjetër, ngelet shumë unike ja, e dëgjon se çfarë tha Egla regjia. Promocione të ndryshme që bën Alton Bashi, po? Për shembull, Egla tha që diamanti është investim, tha, për më tepër, jo pra vetëm. Pra nuk mund të dhurosh investim, absolutisht po. Absolutisht po. Si për diamantin normalisht, vetëm për pjesën e floririt. Shumë drejt. E kuptoj. Unë do doja edhe diçka tjetër. Po nuk e dëgjoj pjesën tjetër për të pasur. Çfarë tha? Ndjes ne do shkëputemi vetëm pak se kemi jemi shumë kurioz për pjesën tjetër të Alton Bashë, që do na tregosh pastaj. Pas pak me ju. Thuaj atë lutem. Se po qeshni kaq shumë nuk e kuptoj. Tha, se diamanti është një vlerë monetare të cilën në rast krize ti mund ta shkëmbesh. Është një lloj prandaj të rrosh. Sa larg pap se kjo vajzë ka ndërmuar ndonjëherë diamant? Po. Është investim ka të drejtë, si blerja një shtëpie për shkakun. Dashuria nuk matet me para, po sa bukur që e tha Egla, në fund të ditës tanë që tha se nuk e tha mund ta shkëmbesh ta me diçka. Në gjithë një vajzë vendos të sakrifikoj diamantët ose bizhut e saj për të kaluar një moment krize, dije Flori që je shumë e fat që e ke në kra. Jo, tani ti do ta sakrifikoje për shkak të patjetër. Patjetër, mirë. Të puth shumë në studio paralele. Megjithëse ti Flori e thua gjithmonë këtë pjesën që ne gocat japim të përgjigjet se jemi në ekran, po jo. Jo. Ta çim çik historinë e Eglës. Ta çim çik historinë e Eglës. U vetëm shumë shkurt se nuk kemi shumë kohë. Jo, është një histori shumë interesante. Është një djalë që nga njohurit, nga të njohurit e mi, që i bën një dhuratë shumë të shtrenjtë të dashurës së tij. Ishte një Rolex që kushtonte diku ke 16,000 euro. Dhe kur ja dha atë Rolexin, i dha, nëse unë nuk jam këtu dhe ti gjendesh në një moment shumë të keq, dhe këtë orën e ke si kapital që ti të dalësh nga gjendja jote keqe financiare ose për. Okej, pra jo vetëm thjesht një dhuratë, por edhe një investim, që ta kesh në shumë që menduar, ka menduar që nuk i dihet si shkojnë gjërat. Që ka burim më shumë këtu shumë. Për Eglën, përpara se të kalojmë te Alton Bashi përsëri, për Eglën, dhurata më e shtrenjtë që ke, domethënë kjo është dashuria që ti mendon për tjetrin, dhurata më e shtrenjtë që unë kam. Dhurata më e shtrenjtë që wow, këtu tani më humbe. Mendoj se çfarë dalte mbash. Mendoj se jam kurioz. Vazhdojmë të jemi në lidhje, besoj na dëgjon vajza. Okej, ja tek jemi. Po ju shohim, besoj do ta propozosh diçka tjetër. Po, pa tjetër. Përveç se tek pjesa e diamantit, ne shpeshherë bëjmë promocione edhe tek pjesa e floririt. Alton Bash sjell promocionin. Sjell promocione edhe tek pjesa e floririt. Kemi modelet handmade, është koleksioni më i fundit që ne kemi prezantuar. Pra janë të bërë me dorë dhe unike, besoj. Janë modele të punuara me dorë. Po, janë modele unike të punuara me dorë dhe gjithashtu dhe këto kanë gur diamanti. Po, sa mund të shkojë vlera? Janë modele shumë vlerat e këtyre fillojnë nga 99 euro. Wow. Ekonomike. Shumë ekonomike dhe është unike, mbi të gjitha, më doli dhe me rim, madje. Me që Egla e bonte unike dhe hen që pra të bërë të krimër dhe. Okej, okay, po, diçka shumë e veçantë. Tjetër, qëfar mund shohim? Tjetër, diçka tjetër që është shumë e veçantë, janë dhe koleksioni Lucky Charms, edhe këto modele me diamant, të cilat kanë, janë simbole antike me një kuptim të veçantë. Ja, këto simbole antike. Disa prej atyre që unë do doja të veçoja, ishte dhe është ky model këtu që është simboli i fatit të mirë. E kuptoj. Mirë, të falenderoj. Gjëra fantastike. Begatis, dashuris. Po, dhe që sillin fat, duke qenë se tha Lucky Charm, pra. Faleminderit. Le themi sillin fat për vetë dhe dashuri në ditën e Shën Valentinit. Po për ta përfunduar, po, është diçka një dhuratë unike që jep kuptim. Jep kuptim dhuratës. Kush nuk ka bërë dhuratë, pse jo, janë sugjerime fantastike tek Alton Bash Shamplat. Faleminderit shumë e dashur. Ndërkohë, i mirpresim të gjithë. Faleminderit edhe ju. Pyetja e fundit, besoj se skemi bërë dhuratën. Urdhë? Çfarë është ai diamant, është ai atë? Kush? Jo, kjo është ametist, është kristal. Unë mendoj që diamanti nga ana energjive është i mbi vlerësuar, unë jam shumë ke pjesa e kristaleve. Për ta mbyllur do ta festoni sot Shën Valentinin apo jo? Keni bërë ndonjë plan? Jo, tani.
Direkte në zyrë për punë. Direkte në zyrë për punë. Antoneta tha që nuk ka me këtë ta festoj, por nuk po i tje deri në orë. Por mirë presim duratat. Me gjithë se në zonë materialistë të gjitha vajzë. Për puthe, shti, për puthe. Po jo, moj Antonet, ti e di shumë mirë që ne në media gjithmonë bëjmë avokatin e djallit për të nxjerrë esencën e diskutimit. Kështu që dalim pastaj për një kafe gjithë si qemi. Pse jo, e festojmë të gjithë pastaj. Disa persona bëjnë durata shumë shtrenjta për Shën Valentin, sepse zgjedhin për shkak t'i propozojnë. Me këtë rast i bin shkurt. Një dhuratë shtrenjtë edhe propozojnë. Prandaj edhe disa zgjedhin diamante në këtë ditë, se nuk zgjedhin çdo Shën Valentin diamante, më beson. Pra do ta dëshironte edhe një propozim, por nuk po e zgjasim. E dëgjon çfarë thotë? Dëgjon se mesazhin e vaj. Po luan, po luan me ne se tha më besoni dhe ndërkohë thotë që s'kam festuar asnjëherë Shën Valentin. Ha Alba. Po shiko, edhe diskutoj me shoqërinë, ndaj me eksperjenca. Jo vetëm eksperjenca. Atë ne diskutojmë më vonë se nuk kemi vërtet kohë. Duhet shkojmë në publicitet, duke ju falendëruar shumë që ishit në Shqipëri. Edhe festofshi bukur, por ne nuk do shkojmë nga dashuria. Po. Se do kemi shumë dashuri në pjesën e fundit. Do kemi dashuri të vogla këtu. Mos u largoni. Ju e dini është e premte sot për Shqipërinë Live.